Po se ke ngrënë ndonjëherë shapkën fytyrës, si prandaj bën kështu. Se të vinte shapka blu, kërciste kokës. Të ngele ishe një shapkës tatuazh në faqe. Pa e di unë. Sa më me të mira e më me lajka ju merr mami juve, aq më keq bëni ju. Qa është ti, moj? Pse, për qa je lodhur ti? Unë kur isha sa ty i laja enët me karrige, moj. Më çonte mami me pa hyrë aty 5 vjeç e laja enët. Ti qa është tani se rri gjithë ditën telefon? Pas ke ekskursion me fjetje? Në Budva? Po mirë, i mori leje babit? A, të tha ik. Po mamin e pyete? A, të tha ik. Po mirë, ke lekti që do vesh? E, do 50.000 lek nga mua. 50.000 lek me vete. Po ku kishte shanse mua mami vetëm lek të rrugës më jepte moj. Edhe buk me vete mundësisht. E kanë liruar fare dorën këta. Bënin policin vetëm me ne këta prindrit, vetëm me ne të mëdhenjtë, se me ju të vegjlit e kanë liruar dorën fare. Edhe më shumë qajeni biles. Dhe qa se ke fest? Është 28-29 nëntori, do bluzën time të kuqe. Ti, bluzën time të kuqe. Po jo moj se ti nuk di të mbash një bluzë, ti mi bën të gjitha me ngjolla mua. Ik gjej ça duash, kërkoj lek mamit, blesh bluze. Rrobat e mia ti s'ke për t'i veshur më, se nuk di të mi mbash. Ha, qa bëre? U ngrite nga gjumi, bëre punët? I bëre, okej, shumë mirë. Mirë, mos kunja dy vezë, ma bëj një sallat domate se do vi nga puna une, më ka marrë uria, më greu. Çou tani të çoj se e dua gati kur të vi, 5 minuta jam aty, dola nga puna, se jam lodhur vdiqa. Hidhe, skuq me gjalp ato, okej? Hidhe çik krip.